Minister of Human Resources, Family Affairs, Excellency, Foreign Ministry, Embassy, Innovation Ministry, Spokesperson, Head of the Hospitals, Advisors on Foreign Policy Committee. What a privilege. May I just introduce the Prime Minister of Albania, who is a great friend of Hungary. Dua të prezentoj kryeministrin e Shqipërisë, i cili është një mik i madh i Hungarisë. Prej shumë kohësh tashmë kemi nisur bashkëpunimin gjysh prej shumë viteve më parë. Dhe vizita e tij është një vlerësim i madh për Hungarinë, duke qenë sidomos sepse është kryeministri që ka fituar tri herë njëra pas tjetrës zgjedhjet. Tri zgjedhjet një pas njëshme është diçka e jashtëzakonshme në politikën evropiane, sidomos nëse lufta politike është e fortë dhe në demokraci të gjalla si ajo e Shqipërisë dhe Hungarisë. Lufta politike është shumë e fortë me debate dhe e gjallë. Kështu që dua të të përgëzoj, zotë kryeministër, për suksesin dhe fitoren tuaj. Çështjet që kemi diskutuar sot së pari është bashkëpunimi politik midis dy vendeve. Po i aprohemi 100 vjetorit të vendosjes marrëdhënieve diplomatike midis dy vendeve dhe duam që ta festojmë bukur dhe ta kemi një jubile politik të rrethuar me kulturë. Ram dakord që nuk ka dallime madhore në politikën e jashtëme midis dy vendeve. Ajo çfarë është më e rëndësishme është çështja kryesore që është zgjerimi i Bashkimit Evropian dhe antarësimi i Shqipërisë. Ne hungarezët jo vetëm jemi mbështetës, por jemi mjaft të angazhuar e të përkushtuar që ta ndihmojmë Shqipërinë që bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, jo vetëm sepse kjo motivohet nga simpatia jonë, por sepse motivohet edhe nga interesi ynë. Jemi të bindur që pa ofruar mundësi antarësimi për këtë pjesë të kontinentit evropian, nuk mund të stabilizohemi qoftë sa i takon ekonomisë apo edhe aspektit politik në atë pjesë. Pra Shqipëria do luajë një rol shumë të rëndësishëm në të ardhmen tonë për bashkët evropiane. Më pas u konsultuam dhe negociuam për çështjet ekonomike. Jemi mjaft të lumtur që qem në gjendje që të gjejmë atë projektin kryesor që është banka OTP, që në fakt u mirëprit nga qeveria shqiptare për të nisur veprimtarinë në Shqipëri. Pra kemi investimin e parë të madh në Shqipëri. Dëmësimi që kemi nxjerr gjatë këtyre viteve është që projekti kryesor i parë është i rëndësishëm. E kur vjen anija e parë, të tjera anija shfaqen në ujë dhe do të kemi dhe investues të tjerë, të cilët do të jenë të pranishëm në vend. Ky ishte kuadri i takimit. Do të doja të theksoja edhe njëherë që është mesazh kryesor politik sot që Hungaria është plotësisht e përkushtuar ndaj Shqipërisë për të arritur antarësimin sa më shpejt të jetë e mundur pa parakushte të tjera. Dhe Hungaria të bëjë maksimumin. Not only a pleasure, but an honor. Ishte jo vetëm kënaqësi, por ishte një nder që të isha mik i kryeministrit sot dhe të kisha mundësi që të shkëmbeja me të pikpamje për temat që përmendi kryeministri, por së pari e mbi të gjitha për t'i kërkuar mbështetje dhe ndihmë në rrugëtimin e zhvillimit, modernizimit, si dhe të integrimit. Në këndvështrimin tonë, Hungaria është një vend ku ka shumë dije, ku ka përvoja të pabesueshme mbreslënëse transformuese, ku ka shumë për të mësuar, dhe jam shumë mirënjohës kryeministrit për disponibilitetin e ti bujarë
për të na dhënë të gjithë mbështetjen e nevojshme për të pasur këtë transferim të dijes, sepse duam të bashkëpunojmë jo vetëm në bashkëpunimin dypalësh ekonomik, por gjithashtu në atë kulturor e në arsim. Atë që ka Hungaria ka bërë gjatë viteve të fundit për të përmirësuar arsimin, për të mbështetur të rinjt e talentet, për të inkurajuar familjet që të shohin të ardhmen e vetë me sa më shumë shpresë është frymëzuese. Jam edhe njëherë mirënjohës dhe pres me padurim që të përforcojmë këtë bashkëpunim. Si që tha kryeministri, miqësia jonë është e vjetër tashmë, por miqësia shqiptaro-hungareze është shumë e vjetër se sa të shmendojnë njerëzit. Ju na dhuruat një mbretëresh, ne ju kemi dhuruar golashenuesin më të mirë të Ferenc Varoshit. Kështu që ka shumë më tepër për të bërë. Faleminderit kryeministër, faleminderit shumë.